إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، الله عز وجل فالندرم اذا الله دوتم سمريت اتونا سبحانه وتعالى يا پشكروم ات فالندرم سبحانه وتعالى پشدوت مير تتسيلا نايكا ذن درس صلوات اذا سلامت تونا متميرا mi pamirin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata cilët rrugën e këtij profeti deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Vëllezër musliman, pasi që afrohet muaj Ramazanit, është prej zakonit që para ardhjes së Ramazanit në për xhamia të fillohet të flitet për këtë muaj të bereqetshëm. Andaj prej sendeve për të cilat flasin hoxhallart edhe të cilat i dëgjojnë muslimant është folurit për librin e Allahut Azza wa Jall. Të gjithë fillojnë të flasin për mirësitë e librit Allahut Subhanahu wa Taala, edhe të gjithë fillojnë të flasin për veçoritë e leximit të librit Allahut Subhanahu wa Taala gjatë muajit Ramazanit. Edhe atë për shkak se muaji Ramazanit është muaji në të cilin ka zbrit libri Allahut Azza wa Jall. Mirpo, për krah këtij sendi të bukur dhe të mirë, nëse ne si musliman e shikojmë realitetin e muslimanve, do të gjejmë dhe do të shohim se realiteti muslimanve nuk është ai realitet i besimtarve të cilin e ka përmendur Allahu Azze o Gjell në Koran. Realiteti i besimtarve të drejt dhe të vërtet të cilin e ka përmend Allahu në Koran dallon krejtësisht nga realiteti të cilin ne e jetojnë asot si musliman. Prej sendeve që ka na dallon neve si besimtar nga ajo të cilën e ka përmend Allahu për besimtarët në Kur'an është raporti in me librin Allahu subhanahu wa ta'ala. Si jemi ne në raport me librin Allahu dhe me porosinë Allahu subhanahu wa ta'ala të cilën e ka dërgu Allahu azze o gjel. Dhe kjo është një prej dalimeve më të mëdha të muslimanve të parë dhe të muslimanve të ditës së sodit. Ky dallim i madh na ka bën neve që të kthehemi prapa dhe mos të përparojmë si umet, dhe kjo është prej dënimit apo prej sprovës të cilën na e ka dërguar Allahu Azza wa Jall. Duhet ta pyesim veten ndonjëherë, ki Kur'an a është i njëjti Kur'an të cilin u ka zbrit Allahu sahabeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo është ndonjë Kur'an tjetër, nga se raporti i njerëzve ndaj këtij Kur'anit kanë ndryshuar. Nëse shohim ki Kur'an është i njëjti Kur'an i cili u është zbrit sahabeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, raporti njerëzve ndaj tij ka ndryshuar, që do të thotë se ne si njerëz kemi ndryshuar në raportin se si duhet ta ketë besimtari ndaj librit Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka përmend se prej qëllimeve të leximit Kur'anit është meditimi rreth fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Të meditojmë rreth porosisë të cilën e ka dëshiruar Allahu Azza wa Jall kur na e ka zbrit këtë Kur'an. Ky libër, si shtregon Abdullah ibn Mes'udi, është porosi për se cilin prej neve. Se cili prej neve kur e merë librin Allahu dhe hap, duhet të mendon se Allahu i ka dërgu këti njëriut mesaj edhe porosi. Gjdo herë kur të kemi problem në kuptimin e këti mesajit, duhet gjejmë mënir për të kuptu mesajin të cilin e ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala. Për të ditë çfarë ka dëshiru Allahu si Zot nga unë si robi ti subhanahu wa ta'ala. Andaj njerëzit sot e kanë harru këtë pozitë Kur'anit dhe nuk mendojnë për Kur'anin si mesaj dhe porosi prej Allahut për njerëzimin. Për këtë shkak sahabet e pejgamberit alaihi salatu wasalam, siç tregon Abdullah ibn Mas'udi, e kanë shiku Kur'anin si mesaj për secilin prej tyre. Jo si, do me thonë tërsi, po se cili ka mendu Allahum ka dërgu mu mesaj, andaj duhet të respektoj mesajin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Maksimumi, apo shumica që ka bëjmë prej muslimanve gjatë Ramazanit,
është se vetëm e lexojnë librin Allahut subhanahu wa taala. Ndoshta ka për njerëzve të cilët bëjnë hatme, mirë po nuk ka mendu dhe nuk ka meditu as për një ajet prej ajeteve të librave të Allahut. Ndërsa thot Aliu radiallahu ta'ala anhu, la khaira fi qira'atin la tadabbura fiha, nuk ka khair, nuk ka mirësi në atë lexim në të cilin nuk ka meditim rreth mesazhit të Allahut subhanahu wa taala. Andaj sot kam vendosur që me lejen Allahut subhanahu wa taala ta marrim një prej sureve më të shkurtra të librit të Allahut dhe ta shohim se çfarë ka dëshiruar Allahu me zbritjen e kësaj sures. Për këtë sure thot një prej dietarëve të mëdhej, ajo është Imam Shafiu rahimahullahu ta'ala. Thot Imam Shafiu, "Law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafathum." Po mos kish dërgu Allahu argument tjetër për njerëzimin veç se këtë sure, do t'u kish mjaftu kjo sure për t'u tregu njerëzve rrugën deri në xhenetet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj kanë qenë dy prej sahabeve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Çdo herë që janë taku, i kanë thonë njëri tjetrit, ma lexo këtë sure. Cila është kjo sure, vllazni? Ajo është surja El Asr, një prej sureve më të shkurtra në librin e Allahut. Andaj këto di sahabe, kur janë taku, i kanë thonë njëri tjetrit, ma lexo këtë sure, ta di se çfarë ka dëshiruar Allahu subhanahu wa taala prej meje nga kjo sure. Allahu e fillon surën si çdo sure tjetër përpos surës Teube me Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut subhanahu wa taala, i cili është cilësuar me dy prej cilësive më të bukura, e cila e ka rënjen për një cilësie. Ajo është rahmeti Allahut azza wa jall. Ka përmend emrin e tij Allah, pastaj ka përmend dy cilësi, cilat burojnë nga një cilësi, ajo është rahmeti Allahut subhanahu wa taala. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala, "Wal 'asr." Wal 'asr, dietart kanë mos pajtim komentimin e fjalës el 'asr. Shumica e dietarëve, edhe kjo është përzgjedhja e imamit të mufessirinve, Taberiut, i cili thot kur thot Allahu wal 'asr ka për qëllim asrin, kohën. Dhe është betu Allahu subhanahu wa ta'ala në një prej argumenteve më të mëdha në këtë dynja, ajo është koha. Nga se koha që ndronë, vinë njerëz dhe vdesin, lindin, jetojnë, bëjnë mirë, bëjnë keqë, koha mbetet. Andaj Allahu është betu në këtë krijesë kaq të madhe. Dhe ka thonë wal asri, nga se Allahu nuk betohet për posën diçka të madhe, sepse nuk i takon më të madhi të betohet për posën diçka shumë të madhe. Mendimi tjetër i dietarëve është se fjala asr ka kuptimin Allahu thot pasha i qindin, namazin e i qindis. Nga se namazi i qindis është i veçum disa prej argumenteve të Kur'anit dhe sunetit nga namazet tjera. Për këtë çka ka thënë i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam, men fatethu salat el asri fe ke ennema utira ehlehu wa male. Ati të cilit i ik namazi i qindis si me humb familjen edhe pasurin e ti, Allahu na rujt. Sa për njerëzve sot u ikin një namaz, 2, 3, 4, 5, një javë, deri sa të vijë gjumaj arshme, nuk e fal një namaz për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa i dërguari Allahut alaihi salatu wasalam ka thonë, kujti ik namazi, vetëm namazi qindis, si me e hum familjen edhe pasurin e ti. E ka hum familjen edhe pasurin e ti. Andaj muslimani duhet jeti kujdesshëm për namazin e ti, për të mbajt lidhjen e ti me Allahun Azze o Gjell. Kjo është mendimi i dit i djetarve të cilët kanë thonë se fjala el asr ka kuptimin e i qindis. Ndërsa si që thamë më herët, mendimi i shumicës është se ka kuptimin e kohës, po si do qoftë, të dijat janë me vend dhe janë me peshë dhe janë gjërat për të cilat mund betohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, innal insana lafi khusr. Dhe kjo është e rëndë, vllazni. Thot Allahu, me të vërtet njeriu është në humbje. Me të vërtet njeriu është në humbje. El insan, kur ka thënë Allahu njeriu, ka përmend një. Mirë po, kur ka përmend një, ka për qëllim llojin e krijesës. Që do të thot me të vërtet njerëzimi është në humbje, garancë prej Allahut Azza wa Jalla. Allahu ka tregu se njerëzimi është në humbje. Mirë po, prej kësaj humbjes Allahu do të përjashton disa prej njerëzve të cilët do t'i bëjnë do pika të caktume cilat di përmendim në këtë hutbe. Thot innel insane lefi khusrin. Fjala khusr në këtë rast është përmend si e përgjithshme, do me thonë humbje, nuk ka përmend humbje specifike. Për qëllim se Allahu Azza wa Jalla do me na thonë se njeriu është në humbje në krejt aspektet. Këtë
veçim, Allahu e ka bën disa jetë tjera. Si për shembul, Allahu ka përmend humbjen ati cili i bën ortak Allahut në një veçori prej veçorive të Allahut Azzeogjel. Thotë Allahu duke ju drejtu pe Amiri S.A.S.L.M. Le in e shirakte, le jahbetan në ameluk, nëse ti i bën shirko Muhammed Allahut, Allahu do t'ja zgjeson veprat. Wale te ku nën në minel khasirin, dhe pa dyshim se do t'bësh prej të humburve. Mirë po nëse i bën shirk Allahut, e hasha wa kella i dërguari Allahut, pa dyshim se nuk i bën shirk Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, Allahu në këtë rast e ka përmend humbjen si të përgjithshme, pastaj në ajete tjera në për librin e tij e ka veçu humbjen në mënyra të ndryshme, si humbje për shembull për ata cilat i lën veprat dhe nuk veprojnë para Allahun azzehuxhel, apo për ata cilët bëjnë një vepër e cila e kundërshton fen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj vazhdon Allahu azzehuxhel dhe thot, duke përjashtuar nga kjo humbje disa vepra të cilat i bëjnë do njerëz, illa alladhina amanu, përpos atyre të cilët kanë besu. Thot Mujahid, një prej dietarëve të tefsirit, illa alladhina amanu, përpos atyre të cilët kanë besu, e kanë besu Allahun dhe e kanë veçuar sende të cilat janë veçori Allahun subhanahu wa taala dhe janë bindur Allahut në urdhrat të cilat ua ka dërguar Allahu dhe janë larguar nga ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është imani tek muslimat. Nuk është imani vetëm fjalë me thonë, unë e besoj Allahun. Dhe nuk është islami vetëm me thonë, unë jam musliman dhe emrin e kom Muhammed. Imani është shumë ma shumë se sa vetëm pretendimi me gojnë dë njërit prej neve. Andaj thot Mujahidi, duhet të beson Allahun dhe duhet të bindet Allahun subhanahu wa taala në urdhat dhe ndalesat dhe të veçon Allahun në gjithë veçoritë e tija subhanahu wa taala. Thot Allahu, illa alladhina amanu, përpos atyre cilët kanë besu, wa aminu salihat, dhe kanë bën vepra të mira. Dikush mund thot, a nuk është vepra prej imanit? Pse Allahu e ka veçu veprën dhe ka thonë kanë besu, pastaj kanë bën vepër të mirë? Pa dyshim që vepra është pjesë e imanit dhe nuk ka iman ai cili nuk bën për vepra për hir të Allahut subhanahu wa taala. Nuk mund të ketë iman në njëri i cili nuk i bën veprat parimore dinit Allahut subhanahu wa taala. Por Allahu e ka veçu veprën për një specifik të madhe të veprës, edhe atë për një rëndësi të madhe të cilën e kanë dinin Allahut azza wa jall. A nuk e dëgjoj fjalën e Allahut subhanahu wa taala ku thot Allahu subhanahu wa taala për Allahun azza wa jall, thot Allahu men kana aduwa lillahi wa malaikatihi wa Jibril wa Mikael, a nuk ai i cili është armik i Allahut, i melaqeve të Allahut, pastaj Jibrilit dhe Mikailit. Pse Allahu ka përmend Jibrilin dhe Mikailin, kurse edhe ato janë prej melaqeve? Allahu thot, ai i cili është armik i Allahut, i melaqeve, pastaj Jibrilit dhe Mikailit. I ka veçu Allahu këto di melaqe për shkak të pozitës së lartë të këtyre di melaqeve në mesin e melaqeve tjera. Për shkak të pozitës lartë Jibrilit, andaj Allahu e ka veçu veprën nga imani për shkak të pozitës së lartë të veprës. Thot Allahu azze wa jel, illa alladhina amanu wa amilu salihat, për posa atyre cilët kanë besu dhe kanë vepru punë të mira. Nërsa puna e mirë, vlazni, dijeni se nuk logaritët e mirë dinin Allahut për posë me di kushte. Kushti i parë, që tjetë sinqerisht vetëm për Allahun azze wa jel. Që kur të falemi vetëm për Allahun. Që kur t'japim sadaka, t'japim vetëm për Allahun. Edhe kushti i ditë, vlazni, që në këtë vepër, kjo vepër tjetë në përput shmërit plot me traditën profetiket pe Amerit sallallahu alihi wasallam. Vazhdon Allahu azze wa jel dhe thot, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqi wa tawasau bis sabr. Me lejen Allahut, pjesën e fundit apo ajetin e fundit do ta përmendim në hutben e ditë të kësaj hutbes. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të na bën dobi për kësaj cilën e tham dhe e dëgjuam. E qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد فوت الله عز وجل وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر dhe e kanë këshilu njëni tjetrin për në dëvërtet dhe e kanë këshilu njëni tjetrin që të bëjnë sabër, që të bëjnë durim. Djetarët kanë thanë وتواصوا بالحق, pjesa e parë e kësaj fjalie ka të bëjnë me një veçori prej veçorive më të mëdha të pasuesve të pejgamberit alaihi salatu wasalam. Ajo është urdhërimi i të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Allahu na thot se prej, do me thonë, pikave të atyre cilët kanë shpëtu
është urdhnimin të mirë dhe ndalimin nga e keqja. Pastaj Allahu thot, wa te wasau bi sabër, dhe e këshillojnë njëni tjetërin që të bëjnë sabër, sepse pa sabër nuk arrihen sendet e mira. Dhe gjatë punës për arritjen e sendeve të mira, njeriu me duhet mos të bëje sabër. Sepse njeriu du të balafaqohet me njerëz të cilët ndoshta e duan, por gabojnë në raportin ndaj tij, ose njerëz të cilët e armiqsojnë dhe ndoshta janë tepër të vrasht në raport ndaj tij. Andaj duhet të bën sabër dhe prej cilësive të besimtarve është se ata e këshillojnë njëri tjetrin që të bëjnë sabër dhe e përkujtojnë njëri tjetrin që duhet me bë sabër. Andaj prej veçorive të sabërlive është se shpërblimi i sabërlive është pa kufi. Allahu ka vendosë për shumë gjëra kufi dhe për shpërblimet e këtyre gjërave. Mirë po për sabrin, Allahu nuk ka vendosë kufi. Thotë Allahu, innema ju wëffës sabiruna e gjërahum bi gajri hisab. Me dëvërtet, Allahu u jebë sabërlive shpërblim pa hesab, pa logari. Sa donë Allahu për këtë robë, sabërli i jep shpërblim për shkak të sabrit dhe durimin cilin e ka bo për hirt Allahut azza wa xal. Po ashtu dietarët kanë thonë, "Wate wasau bi sabr", dhe e këshillon njëri tjetrin me sabër, duke i thonë, "Ki durim kur os provodi kush prej besimtarëve." Apo duke i thonë, "Ki durim, ruje veten nga ky gjina." E shohim një njeri i cili ka agjëruar gjatë ditës, mirë po vjen akşam i thotë, "Daprishi, se mboj sabër." Andaj vjen një besimtar i mirë dhe i thotë, "Bon sabër." Sepse prishja agjërimit të shvepër e keqe dhe e këshillon që të bëje sabër duke shpresuar shpërblimet e Allahut azza wa xal. Andaj Allahu në këtë sure ka përmend katër pika vllazni, të cilat na sigurojnë neve shpëtimin nga humbja në dynjan dhe në ahiret. E para është imani në Allahun azza wa xal. Dhe imani në Allahun nuk bëhet përposse me dituri, me duhet mos ta dim se kë e adhurojm. Andaj Allahu ka thonë fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije diturit plot, bindjet plot, se vetëm Allahu është meritor që të adhurohet. Me duhet mos kjetë dituri, ta dina kë e adhurojmë ne, subhanahu wa ta'ala. E dyta është vepra e mirë, dhe i përmendëm kushtet e veprës së mirë. E treta vllazni është këshillimin të vërtet, që t'i këshillojmë njerëzit me gjërat të cilat na i ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe e katra vllazni është që t'i këshillojmë njerëzit që të bëjnë durim, nga se e treta e sjell të katërtën. Kur ti këshillosh njerëzit, ndoshta dikush i dhnohet dhe na thot ndonjë fjalë, andaj duhet me bë sabër vllazni, nga se kjo bëhet për hir të Allahut subhanahu wa taala. Për këtë dietart kanë thon dy pikat e para, imani dhe veprat e mira e plotësojnë individin si individ. Ky njeri e plotëson veten e tij si individ, ndërsa dy pikat e dita e plotësojnë shoqërinë tërësi. Nga se këshilohen njerëzit për mirësi, pastaj këshilohen njerëzit që të bëjnë sabër. Lusim Allahun Azze wa Gjell që të nabën dobi prej gjdo fjale të cilën e thamë dhe të cilën e dëgjumë. Lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala që të nabën prej atyre të cilët meditojnë rreth fjalëve të Allahut. Nga se Allahu Azze wa Gjell u është kërcnu njerëzve kur ka thanë, e fela jetë debberun el Kur'an, a nuk meditojnë rreth Kur'anit, em ala kulubin akfaluha, apo kanë në zemrat e tyre drina të cilët u andalojnë meditimin rreth fjalëve të Allahut azza wa xal. Allahu na bëft prej atyre të cilët meditojnë rreth fjalëve të tij dhe rreth porosive të Allahut subhanahu wa taala. Allahumma a'izza al-islam wal muslimin, Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafara wal mushrikin, Allahumma a'izza al-islam wal muslimin, Allahumma ijma' kalimata al-muslimin ala al-haq ya rabb al-alamin, Allahumma arina الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقم الصلاة